Medical Mass është një pedalim organizuar për fëmijët dhe prindërit. Përveç një argëtimi është dhe një mënyrë e mirë për të mësuar të vegjëlit të pedalojnë dhe të jenë sa më miksor me mjedisin. Nga drejtuesi i Ekovolis Enet Mato bëhet e ditur se kjo do të jetë një nismë e përmueshme për ta kthyer biçikletën ndenjësisht mes mjeteve të përdorimit rrugor, për të mbajtur ambientin pastër, trupin në formë dhe për të ftuar fëmijët të përdorin të sigurt një ndër lojrat e tyre të preferuara. Po është një lojë me shumë përfitime, do të thotë me përfitime për qytetin, me përfitime për fëmijët, me përfitime edhe për prindrit. Absolutisht që gjetëm mbështetjen e fëmijëve, mbështetjen e prindërve të mrekullueshëm që i sollën mes shumë sakrificave, sepse pedalosh në Tiranë me fëmijë është pak e rrezikshme, por ne ishim angazhuar një staf i madh me vajzat e aktivistëve të Ekovolis për të siguruar që çdo gjë të ishte perfekt. Është aktiviteti i parë i kësaj natyre, shpresojmë që shumë shpejt të bëhet një traditë e përmuajshme, sepse ka nevojë qyteti, ka nevojë familjet tona që fëmijët pedalojnë, ka nevojë fëmijët të mësojnë të pedalojnë, sepse po rritet një brez pa lojën e bukur të biçikletës, pa mundësi për të pedaluar, sepse hapësirat nëpër lagje dihet që janë të pakta. Në këtë pedalim masiv përgjat bulevardit Dëshmorët e Kombit kanë marrë pjesë mbi 50 fëmijë të vegjël dhe të rritur, të shoqëruar nga prindrit e tyre. Një mënyrë kjo për të edukuar brezin e ri të njohë dhe respektojë kursitë e lëvizjes. Ajo që mbetet ende sfidë është komunikimi me shoferët e makinave, që të shumë në numër rendin shpejt në destinacionet përkatëse, pa marrë parasysh edhe këtë pakicë ciklistësh që kërkon hapësirën që i takon. Ti zemër? Hajde pak në tregosa u knaqe. Shumë. Bravo.